E Shota tregon vështirësitë të cilat i përjetuan gjatë luftës. T'lu telefonit a? T'lu telefonit që të kallzoj ku kam që ta thmine vetë që qaj që ideal me ta. O, lë qka jeme, o, qa kena hjek na, o, kur u hi shkollë në Drenovc, o të motin, 18 qika i kena pos, në atë vend ku jena hi Drenovc, mi dëgoj të Shabahosit, që për në Shabahosi, na u konë një faristov gradica aty, e na strehoj një shpi e na hi që aty, kur jena hi dy sët për dyket me musteqe të zeza, vallohi ma gjëp kena ta. Kur jena hi më të matë, thësha ndish, no, ne i venosht, po qika, thësha, qika, 18 qika i kena pos në atë vend ku jena kona, gra, thmi. Kur ja vetën vjerrit tem, o të motin, ku ki tërë trëb, tha, ku di, ku di, mu tha, ku ki burrin, thash, ma kini marrë burrin, ma kini marrë burrin, tha, ku ta kena qu burrin, thash, ku i kini mytë fushë të myllës, qa tje, thash, ku i kini qu, i kini mytë burrat, burrin e kisha unë gjallë qaj, qa tha, qysh ini dalë për shpije, thash, qysh ini hije të la, thash, ini hije, ini mënu më në alzo, thash, me e, na, na, ina dalë, jena ik, jena strehu dikun, jena ik që ne, jena dalë që ne, valloj lyë që ka jem, 100 vjetë i kam. Nuk di s'ken me ta kallzu qa kena hik. Edhe Jugosllave që krejt, qka jena kohë, shqiptor. Tani çka ndodhi që atë kur të vetë që në shtë? Kur hinën ato, qiti për pjetë tep, e patëm një krelon me dhe duqa, i thëni duqa, të hongër, oh, atu, qa këshe me hongër të lë që kanë 40 veta, 50 vetë ishëm në atë dhëmë, mi shko lokal, i qati ishtë të gradicë, të hinëm qatë vjerë veç kuro që shtë tha, a tuta, tha, po, tuta, që shtë tuta që pej të pësin, të ro, tha rri që të, mos dili për jashtë, se që tash vina ju morëm. As që rrim, as që dolëm, s'kishe ku deshe me dolë, në dyrë ty neshe, në dyrë ty, në dyrë ty, ne e të mdej në aksham, që të në aksham, ne të mdej në aksham. Na pa thënë, ishin edhe do të laushtë, ishin aty të ajqësëv gradica, do të laushtë, si në konë hagjell ju të ynë, bila tyne, ata këshishin orë të dojtë më strehuve. Po na thët ajqësëv gradica, rahmeti, po shpiti dyket të... U dek, pasha zë të dyket të dek. Tha, qa dali me bo? Tha, jo, boba, ky tha, dojna me, nena do ista, me dol, mos me të bo të loshe, tyshte, po të myshtin, ty, bile tipshtë. Jena dol, e na hi. Jena jesë 26 gjodës, 26 gjodës, punta të shkive rene, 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 rene. Jena hi livodhëve, e në për bajic, e na dol, në për, e na shku në Tërdevc, ku e na konë, në ora Tërdevcit, e na shku, ke një gruen me një kerë, ma je kerë, si që gjojtën atë gruen, kerë vrajtën, Dekën, tëkë, lanë grun, na, qështu, që, qështu, veç mos të shëhëm. E theke, e theke, qëre, e theke, qëre, do i lidhëm, ja lidhëm qika shamijat në fyt. Nuk janë theke këto zhena, po këto janë devojka, milici, devojka theke janë, u të shumë pej morrin, u të shumë pej më naj morrin, qika të më lyë që kemi këshë më veti. Unë gjithëm për pjetë, na shkum Tërdevc, apet atje kujna kom, Shkum Tërdevc, nejtëm ja 2-3 ditë që është në Tërdevc, ata krejt, krejt kahna, se shin kahna, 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 milicia, kahna, kahna. E zëtë më së zatet shumë, ma mirë deka, deka, se me ronë dyrë tyne, ma. Kry 3 ditë e la erdhën.